Si që konstatoni, parlamenti nuk ekzisto. Parlamenti nuk ekziston, kur them nuk ekziston, ai si ndërtes ekziston, si klub monist ekziston, por si parlament që funksionon mbi bazën e ligjeve dhe të kushtetutës, nuk ekziston. Dhe mosbinja civile e grupit të deputetëve të Partisë Demokratike u dëshmua mjeti më eficient apo ndër më eficientet në histori, de facto përmbysi parlamentin e drogës, krimit dhe korrupsionit, dëshmoj para gjithë botës se që përfaqëson regjimi aktual i Tiranës, por mbi të gjitha që përfaqëson vetë Edi Rama, njëri i cili i shndruar në kreun e Meduzës të sistemit më korruptiv që ekziston kund sot. I shndruar në kreun e Meduzës të qeveris më të lidhur me krimin dhe drogën që ekziston me ndonjë vend sot. Është i aft në një puç antikushtetues të marrë në dorë edhe pushtetin e parlamentit, de facto ta asgjësoj atë. Pra, ky përbën në historinë e revolucioneve demokratike, ky përbën një nga sukseset më të mëdha. Është e vështirë të gjeni ju. Është e vështirë të gjeni ju për të mos tanë të pa mundur 23 vetë që me lvizin e tyre të përmbysin parlamentin e drogës, krimit dhe narkoshtetit. Nuk ekziston në doktrinë, në politologjinë, histori. Jo. Ndodhi vetëm në Shqipëri kjo. Do thoni ju, po, çfarë fakti ke për këtë? Po, u them unë ju. Imaginoni në qofë sa ata deputet nuk do ishin mosbinje civile në parlament, po do ishin, do kishin bojkotuar parlamentin. Do të njëjonin qytetarët kakarizmat, kakarisjet e deputetve socialist nga mjes gjendark për suksese imaginare, për mashtrime, falsifikime dhe çdo gjë tjetër.